me valon shumë herë edhe mika për mend, por un jam shumë sigurt se ata gjet veten. Pas disa situatave. Çu shike raportet me kolegët deputetët? Shumë sinqert, shumë hapur. A ke raportet mira? Po. Kam disa deputet me cilin nuk mund me bashkëpunu sepse nuk kemi edhe energjia e njëjtë. Edhe edhe diqysh edhe kur gam pa veten se nuk mund me ata, është më mirë ai din mos me fillu kur gjë po. Por kam disa deputet, disa koleg vërtet me cilin mund me bashkëpunu, ai din me ndryshum mendimet, me vendimet, ai din me lupën ndihma. Edhe krejt por normal është na jemi 120. Po jeni pak shumë. Prej këtyre 120-ve që janë. A mendon që ose jo a mendon? Ni amër, një që s'duhet me qenë pjesë, që aty në 120. Oh. Ose 2, ose 5. Buka, adin, varet, dhe më tënë, puna e deputetës është shumë afër e jetës cili një person ka. Sepse nuk mundesh me qenë fake, mërënda e kuvendit, adin. Mm-hmm. Ti mundesh me qenë, dhe më tënë, deputet disciplinum. Adin, adin non-stop me kulturën. Po. Edhe këto, për adin nuk mundesh qaq gjatë me bu fake, adin. Se cili prej neve pas një kohë, është të shprej bash personaliteti qësh është. Edhe në, qësh është do më thonë si person, qësh të është edhe në politikë, edhe në punë. Edhe une me dojë se kemi na mrenda e kuvendit disa deputet cili janë qaq urtë, se na zoni nuk kemi do që. Edhe ata s'duhet me qenë atë. Po, jo, është regullë nëse ata ndjej se janë sukseshëm. Mm-hmm. Por edin se cili prej neve, edin kur je vetë shpi natës ose mëngjesit, je të bu një vija, shka kam bu, edin cili janë suksesin, ose gabimet. Por ata janë qaq disciplinum se as gabimet nuk janë të bu. Edin ti, në një punë, nëse nuk i sukses, edhe nëse nuk i gabimet, sens ki bu. Apo ki qef me nga të regu kush janë qëta përës? Jo. Pse? Jo, s'po do me përmet, por e unë jam shumë sigur që ata gjatë vetën. E din ata, po kam vëto, e? Po, po. Okej. Po ata qef, amor. Me meditus, mediton, apo? Jam me namazin. Amor, falesh? Po, po. Edhe këtu është... Gjithkonë? Gjithkonë. Që unë jam një prej deputetëve që nuk ka thonja. Edhe besoj që edhe unë një prej gazetare po, që nuk ka të tonë. Edhe këto është arsye, po. Edhe këto është arsye. Edhe vërtet jam të provu saba namazin zakonisht non-stop që 20 vite. Edhe se cili namaz kur jam shpi, sepse kam gjamian shumë afer e shpis, do më thonë e zanin jam të dëgju non-stop, edhe kur jam shpi, po. Edhe këto është një moment kur unë vërtet... E gjena që cinë. Po. Edhe unë nuk e besoj se ka najsen matë mirë për vetës, njerës me bo për vetës, adin kontakti direkt me Zotin, adin mundesh me lutë për Zotin shka donë, në më thonë, s'ki kufi. Edhe... A i ndjen që merë përgjigje për lutjet që i bëjë? Po, unë e mora deri tash non-stop, se cili, dhe më thonë, lutjet cili kam pas nga i Zotit, unë e kam realizu, po. Vërtet. Bukur. Inshallah që ashtu vazhdojnë. Inshallah, shpresojmë. Filma a shef? Ose... Veç me fmit, edhe kur janë dishka, që është Barbie, për shembo, ka qenë por, ka qenë shumë, adi kretë kam folje dhe na kemi shku në Prizren, kemi, do më thonë, kam shku në me këqyrë bashkë me fmit. Okay. Po, edhe veç kur ata insistan, vërtet nuk kam kohë. Jo, s'ke, normalisht. Po, vërtet. Po, kështu, qa për cil, a për cil lajme ose media ose... Po, a, lajme media, këto, që non-stop. Edhe këto shumë rëndësishëm për mua, edhe me qenë informum, edhe dikush... Këto debate televizive që mbanë në mbrëmje, ku përgjithsisht shoheni, ju, prej analizëve, a i për cilë. Po, veç kërë është tema interesante, edhe. Kërë është tema interesante, po, po. Edhe vërtet, analista janë interesant. Kush është analisti që të pëlqenë mas shumë? Po, të shka shumë. Një, dy, tre, pa e thoni amër nuk pëdel tash. Valoni, valla. Valon Cila. Me Valonin shumë herë edhe mi ka përment. Jo, me njura e daj sen, po unë e provokova, normal. Edhe s'ka pas faj Valoni. Po, po. Valoni, kur s'ka faj, e ki po. Gjithashtë, e ka drejt gjithmonë. Po ka, kemi na edhe analista shumë serioze, do më thënë, edhe analista cili vërtet, adin... Iqmonë. Po, po, vërtet, adin, janë të meritu, do më thënë, momenta veç me dëgjysh ka mendonë, sepse është vërtet, për neve politikanëve është shumë rëndësishëm për me dëgju mendimet e njerëzve, sepse kur je non-stop
në kuvendi Kosovës, se din ti i kini, jemi shumë lehtë për me bu gabim. Sepse jemi këtu edhe na jemi të përkatë. Do me thonë, i dëgjon mendimet e tjerve për me bu edhe pak vetë kritikë, mos jam gabim. Po, është shumë rëndësishëm. Pa ma parasysh çfarë mendimi është shumë rëndësishëm për me mendu pse këtë njëri është të mendu që shtu edhe.